Edhe një Temu haul. Kësë herë kena porosit une edhe motra, kështu që ta shohim se çfarë gjona na kanë ardhur sot. Hi! Hi! Okej, okay. Okay, gumi. Nëse na len Algushi, po vazhdojmë. Aha. Ata të parën që e mora prej kësaj feste, janë këto dy boca. Ana është për me ja stërpik Algushit flok, nështë e keni pa edhe në video se në çfarë mënyre ja lage flok, kështu që kësë herë e bleva një ma fancy. Trën është për këto uljat që i përdore une, seruma e të jë. Më thënë që kjo që të kritiko birët, edhe kështu bash kur ta qes mundet shumë kollaj me ardhë deri te vendi. Tani, këtu kena 50 copa për kërthiz dhe këto janë me ly me vaj ullir, me vaj ricinus, sovo ulje më duket, me vaj ricinus edhe me ngjit në kërthiz dhe me ke nuk e di se shka hupall më shpejt pesha, e ki barkin e mira, se di që diçka. I kom ble dy maska clear, një për veti, një për Hartbanushën. Kom marrë më po mirë. Tani e kom marrë këta. Kjo për dorë apo për krah, se di bash mirë, për shka. Po jam tu e manifestu me shku në dete. Nice. Këtu më duket motra jeme i ka porosit për veti. Motra jeme i ka porosit gjithashtu. Setin gati të njëjtin si temi, vetëm pak ma ndryshe. E keqja këtynve, te mus janë që kanë shumë letra. Kjo ama nuk është e fort, po është kështu si gume taman mas kësaj. Këtë vajnë kur ta qet, e masazhon kryet me qëta. Edhe apet një budallakin për motrën teme. Kon ta dija si shka. Jo, nuk o ka për motrën teme, janë për mu. Nice. Nice. Këto janë Natalia pak para disa videove që ja kum kallëzu për vesh që i kum porosit nga Temu tash. A janë të njëjtë të mirë si ata, nuk e di. Ju lajmëroj. Brush për vetulla, ama jeni të posa hollo. Kështu që më merr mendja që në krym punë. Për motrën, gumica për flok. Në fund, me një bashkëpunim që e kum pa me ta, e kum porosit një mbules për couch, ama po mendoj i kum porosit dyjat, po më ka ardhur veç njëna. E tash jam mundu me gjetë njëjtën, po ku ma ditë ka ardhur njëjtë. Po. Vetëm pak ta bia tjetër. Që kjo është e vjetra, që e kam, ko gjë është ma e rëndë. Që kjo është e reja, veç nuk e di a jam, a e kanë lart e njëjta. Më duket që po. Finally ti ndroj pak qëta couch, kështu që kaq ke. Shihemi së shpejti.